Ditë me debate, dashur miq, sa herë që vjen Tano Xha këtu, kanë ngjarje sportive nga ato mesë të mëdha. Tano, po situata në vend si është me zgjedhje, me politika, me ngatresa? Si Superliga. Çfarë gjesh? Tre skuadrat e para kanë, njëra ka skuadrën, ka ekipin, s'ka logon. Skuadra tjetër ka logo, s'ka ekip. Dhe kanë nga 8 humbje, do të dalin kampion duke humbur. Se si do fitojnë, nuk e marr vesh. Real Barça. Kosta besoi ishte më brenda atje dhe Kosta është brenda, po është brenda botës vet. E rëndësishme është që Kosta dje zëri i ëmbël i Lend Albanit ka ke shtëpia Big Brotherit me komentin e ndeshjes Real Barcelona. Unë dua një do drogitje për komentatorin më dashur që ne kemi ato programit. Big Brother i bën një morat jashtë zakonshme dhe Digitalbi i dha ndeshjen dhe gjithë këtu dhe Luizi ishte me Barcelonën mos gaboj. Ja si ishin ndarjet aty dhe. Jo do tani të tregoj çik këtu shpejt si ti mos diku si ndaj aty. Glendi u tregu i kujdes sepse kisha ardhur mos jepte informacion më shumë. Ishte ai Bledmanë do thoshte në fjali ai, vazhdo Bledo në gjunga. Jo, rim ke ndeshja me këtë rast. Po edhe kjo ishte fenomen shumë i bukur. Atëherë ne ishte nga ata që çovin asgjë pa ndeshjen e madhe. Nga ndeshjet e fundit që më ka pëlqyer më shumë, duket edhe skuadra disi të shtensionuar, po them për sa i takon pjesës së titullit kampion. Barazimi do ishte me Barcelona super favorite. Por një ndeshje me shumë intensitet, në shumë raste me mundësi për të fituar qoftë njëra dhe tjetra, dhe dy skuadra që duket sikur kishin atë pjesën e kampionatit me vete, kush e fiton këtë ndeshje. Pastaj kur përfundon me gol në çastet e fundit është gjithmonë kështu. Nga 6 do vitet deri në 12. Ai ke si sa pëlqej ai çështë ai më vjen. Pra se s'pëlqen në fillim. Si tifoz i Realit, në fakt këtë sezon nuk është e prishja